Prokuroria e posaq me kunder korupcioni dhe krimi të organizuar ka dhënë pretensën për bandën e përfshirë në grabitjen e rinasit. Spak ka kërkuar në total 157 vite burg për 8 autorët e dyshuar të, të grabitjes në aeroportin në Nënë Tereza. Bët me dje se Spak ka kërkuar dënimin me 24 vite burg për Clement Qallën dhe me nga 19 vite burg për 7 të pandeurit e tjerë, mes të cileve Eldi Qalla, Oltjan Veseli, Ronaldo Sula, Saimir Qela, Elton Pikli, Talo Qela dhe Alkond Bengasi. Ata akuzohen se në bashkëpunim dhe si grup kriminal grabitën më 9 prill 2019 10 milion euro. Katër persona të armatosur grabitën para që do të, të transportoheshin me avion në Vjenë. Pas i morën thasët me para, autorët undoqen nga policia dhe forsat e ndërhyrës së shpejt duke patur edhe një shkëmbim zjarit 2 km larga aeroportit, ku mbeti i vrar një nga grabitësit Admir Murataj i cili dyshohet se ka qenë truri i supergrabitjes ku dështoj dhe siguria aeroportit. Ndërkov jojnë hetimet për të gjetur parate grabitura për të cilat prokuroria nuk ka ende as një provë, se ku mund të jenë pshehur.